Aty kam pa edhe Beqir Ballukun, se ai kuptohet ka qenë ministër përpara dhe figurën e tij. Njëfshim që kishte me të shtrirë, edhe ai më ka mësuar për herë të parë komunikimin me mur. Do me thonë mand të alfabetit, që pas ta unë ja umësova tjevre ku shkova në Bajram Cun, ato që ditona tjetë famshme.